Neymar dhe Imara kërkon vetë komuniteti i Mariot, kërkon qetësi, kërkon stabilitet dhe janë gjithë njerëzit interesuar për këtë gjë. Kërkohet një person i cili do ta mundsojë këtë gjë, një person që nuk krijon probleme, sepse i Mariotët realisht pjesa dërmuese e Imarës realisht nuk janë njerëz që krijojnë probleme dhe nuk i duan probleme. Po as Veliris se krijonte probleme dhe as gjykuia që kandidon tani do të krijojë probleme, mendoj. Të kandidojnë patjetër, kandidojnë me forcën e tyre politike. Unë po flas për Partinë Socialiste. Ka një konstatim që ju keni dy faktorë të rëndësishëm kundër ndoshta ose që nuk ju favorizojnë. Po. Ju nuk jeni Himariot. Mendoni që këtë nuk e keni. Po Himara e ka provuar edhe Himariotët që të jenë në drejtimin e bashkisë Himarës, e megjithatë problemet vazhdonin të ishin aty. Himara nuk është një minus as kandidat, për ju? Edhe kandidati tjetër nuk është nga Himara. Kjo s'do të thotë se përbën ndonjë problem. Pse s'është nga Himara, ai është nga Dërmiu. Problemi kryesor nuk qëndron tek origjina e kandidatit që kandidon për bashkinë e Imarës, por qëndron tek problematika, jo tek persona. Pra, mendoni që s'është pengesë origjina juaj nga Dropulli. Absolutisht. Dhe ju ndihmon të qenit minoritar grek? Nuk ka lidhje fare, më ndihmon apo më pengon. Unë kam disa parime. Ju e thatë vetë, unë jam njeriu që në gjithë karrierën time politike jam shquar si njeriu që ka vendosur mbi çdo gjë marrëdhënit me njerëzit dhe zgjidhjen e problematikës. E vërtetë është kjo. Të elektoratit. Nuk do të ishte mirë që Himara nuk ka Himara një njeri, pse janë Himar? Për këtë arsye po kandidoj përsëri pikërisht në Himar për të sjell një moment ose një le ta quajmë epok tjetër në drejtimin e bashkisë Imarës, ku problemet që ishin krijuar deri tani, problemet cilat janë shfrytzuar fatkeqësisht nga një grup i ngushtë njerëzish, problemet cilat nuk i duan Imariotët për ritheksoi, por janë shfrytzuar nga një grup i ngushtë njerëzish për arsye të ngushta për fitimi politik. Për çfarë keni fjalën? Kjo është apo për kë keni fjalën? E kam fjalën për ata që krijojnë probleme. Për shembull, dhe problemet cilat i kemi parë vetë që gjatë kësaj periude kanë kaluar shpeshherë, jo vetëm tani, por tani janë vënë më, kanë qenë më të theksuar dhe u identifikuan më shumë, u panë më shumë nga njerëz. E keni fjalën për grupimin tjetër politik apo e keni fjalën për njerëzit e Partisë Socialiste që tani kanë probleme me drejtësinë? Probleme të cilat kanë krijuar konflikte, kriza që kanë kaluar kufit e Imarës, kanë kaluar dhe kufit e Shqipërisë dhe janë bërë probleme ndër kufitarëve. Pra e keni për shtetëve, e keni për palën tjetër politike apo jo? Dhe krijuan edhe ftofje diplomatike. Po, pra, ju përmendët pak më parë që një nga arsyet që ju kandiduat, e kam thënë dhe po i rithem përsëri, nuk do të ketë më Himara dhe Himariotët, nuk do të ketë më momente të tilla, sepse nuk do të ketë më probleme. Problemet do të zgjidhen. Nuk ka problem që nuk zgjidhet. Nuk kam për të firmosur asnjë dokument dhe nuk kam për të mbështetur asnjë investitor në pozicionin gjithmonë të kryetarit të bashkisë, asnjë investitor që vjen në bashkinë e Imarës për të punuar në mënyrë të jashtëligjshme dhe për të përfituar në mënyrë të jashtëligjshme prona apo dhe çdo gjë tjetër që mendojnë se mund të përfitojnë. Kjo epokë, po ju them unë, me mua do të marrë fund. A ju ka vënë ndonjë kusht kryeministri? Zero. A i keni vënë ndonjë kusht kryeministrit? Zero. As nuk punoj me kushte. Unë nuk punoj kur me kushte. Unë parim kam bashkëpunimin. Absolutisht bashkëpunimi im në pozicionin e prefektit të Vlorës, qarku të Vlorës, për aq kohë sa kam qenë ka qenë i shkëlqyer me kryeministin dhe me gjithë qeverinë shqiptare.